ka pas zëra brënda nesh, zëra brënda nesh që nuk ka ndash që tishtë të votojë zoti Basha për kryetar. Nuk ka dash për arsye se thot ky njeri për në qënë nga humja, humja, ne nuk e dim se tashi se qëfar i duhet ka që me ngut kjo situat këti njeri thë për të votuar për kryetar partia dhe njerë. Pati dhe reakcione, dhe reakcione. Edhe mi munduar të justifikojmë më këtë argument që dash më parë, që duke qënë se ne në ka ngell në derë ky njeri, të imi detyruar të votojmë këte. Nuk, Zoti Basha nuk ka afruar pran partisë demokratike njërës që t'ishin rival të denjë që mund t'i besonin partinë demokratike. Nuk them se kandidaturët të tira t'i nënvletsoj kajtë shumë, por nuk ishin ndinjën atë idhull që mendojmë nëse duhet t'i idhulli, ose drejtu si leadership i partisë demokratike. Dhe jemi bërë shumë pishman. Ne nuk do të vazhdojnë me këtë situatë pambarim, një njëri që të humë disa zjedhe, një njëri që nuk ndjallë asë një shpresë, një njëri që për 8 vite që ishte në opozit, nuk ka ardhë, jo në degën 4, po asë një degë Tiranës dhe asë një degë Shqipëris, me ardhë, më konsultu, me mbledhë njëherë kryesinë e Partisë Demokratike degës, me pi qofta dhe një kafe, se kur rrinë kontaktet e afërta me kryetarin, të japi një afrimiteti e ngrohtësie më të madhe. Nuk e di se cila ka qenë arsye tit, a i ka pas kone mjaftushme 8 vite për të ardhë për të në takuar. Për kundra zi, në ka shgënyër, në zhdo, ne nuk du të kalim... Janë bërë përpjekje për të afruar gjithë se kohë ju, apo antarve të tjerë të kryesisë degës, zoti Buzhiqi. Syri Televizion për gjatë ditës së sotme dhe Syri Piknet kryesisht, në një shkrim për mes informacioneve konfidenciale ka bërë me dje se për gjatë ditëve të fundit janë bërë përpjekje nga ana e zotit Basha për të krijuar dhe takime spontane me delegat të caktuar. Jeni në djeni të këti informacioni? Po, jemi plotësisht në djeni, janë kontaktuar personat të ndryshme delegat, kryesisht delegat, pasi edhe pjesa tjetër të cilët nuk kanë firmosur formularët, nga të cilët janë kontaktuar dhe jo është bërë, nuk mund të them presion, po lëlloj aludimesh, deri largim nga puna për ato persona që mund të ishën marrëdhënie pune, ka pas telefonata nga persona të drejtues Partisë Demokratike, për cilët, besoj se so shumë rëndësishëm për t'i përmend, po ka qenë deri në nivelin e sekretarit përgjithshëm, të drejtues dhe koordinator që kanë takuar, kontaktuar me personat veçantë për t'i detyruar që të marrin pjesë në 18 dhjetor. Po, me 18 dhjetor.